Detajet të reja kanë dalë në dritë nga operacioni i policisë për shpëtimin e 24 vjeçares Rosalinda Plaka, e cila u mor peng nga ish i fejuari i saj Refit Buzi pas ngjarjes së rënë në fshatin Villisht të Roskovecit. Shefi i stacionit policor të Roskovecit, Mariglen Koroveshaj, ka rrëfyer momentet e tensionit gjatë negociatave me autorin, të cilët zgjatën për disa orë me qëllim lirimin e të res pa pasoja të tjera. Sipas tij, ishte vetë Refit Buzi ai që kërkoi praninë e tij pranë automjetit ku mbante peng 24 vjeçaren. Autori kishte vendosur sikush që polici të afrohej i vetëm dhe pa armë, kërkesë e cila u pranua nga uniformat blu për të mos rrezikuar jetën e pengut dhe për të shmangur për shkallëzimin e situatës. Koroveshaj tregoi se ju afrua automjetit në një distancë të afërt, ndërsa i gjithë operacioni monitorohej nga forcat speciale Renea. Në momentin e afrimit, autori e paralajmëroi policin të mos afrohej më tej, duke kërcënuar se do të ndërmerrte veprime ekstreme. Pas kësaj, negociatat vijuan deri në momentin kur u arrit lirimi i Rosalinda Plakës. Sipas shefit të policisë, eria ishte në gjendje të rënduar psikologjike dhe kishte pësuar dëmtime fizike gjatë rrëmbimit. Ajo nuk ishte në gjendje të largohej vetë nga vendi i ngjarjes, ndaj u transportua nga efektivët për ta nxjerrë sa më shpejt nga zona e rrezikut. Pas shpëtimit të saj, negociatori i policisë vjoi kontaktet me autorin me synimin për ta bindur të dorëzohej dhe për të shmangur një tjetër humbje jete. Por pas disa orësh përpjekjesh, Refit Buzi refuzoi dorëzimin dhe i dha fund jetës me armë gjahu brenda automjetit. Koroveshaj e cilësoi këtë herë ndërhyrjen si momentin më të vështirë të karrierës së tij 12 vjeçare në policinë e shtetit. Ngjarja e rëndë ndodhi në 24 korrik në Villisht të Roskovecit ku Refit Buzi hyri me forcë në banesën e ish të fejuarës së tij dhe vrau me armë gjahu prindërit e saj, Kosta dhe Belere Plaka. Më pas ai mori peng 24 vjeçaren duke shkaktuar një situatë të rëndë që përfundoi pas negociatave të gjata me policinë.